Vuaj nga magjia mbi 20 vjet, kam studiuar Kur'an me hoxhallar. A mund të më ndihmosh, sepse një muaj më kap sëmundja e magjisë dhe një muaj s'më kap? Ne që jemi të sëmurë me magji, në botën tjetër si do të gjykohemi? Varet sa koshient je ti kur i bën veprimet. Nëse je koshient, s'të bën dobi fare fakti që je me magji. Nëse nuk je koshient dhe i bën veprimet pa koshiencë, s'ke llogari në botën tjetër. Unë kam një kurë interesante për ata që vuajnë nga magjia, nëqoftëse e bëjnë me shpresën e Zotit, Allahu ka për t'i shëru. 1. 5 vaktet. 2. Synetet e rregullta. 3. Dhikrin e mëngjesit. 4. Dhikrin e darkës. 5. Leximin e Sures El Bekare çdo ditë. 6. Dhikrin përpara gjumit. 7. Me pi vetëm ujë të knum. 8. Me u ly me vaj të knum darkët. 9. Me fal minimalja një orë namaz note. 10. Me dhon sadaka çdo ditë. Pa s'ka problem se sa jep. 11. Me lexu Felekun edhe Nasin minimalja një orë masdite, pa pushim. 12. Sadakan e përmendëm. Felekun Nasin e përmendëm. Agjërimi një ditë po një ditë jo. Nëse i bën këto 3 javë, s'ka xhin e shejtan e dreq që mund të rrinë trupin tat. A, harrova. 13 ë pirja për 12 ditë, jo më shumë përcaktim, jo më shumë se 12 ditë e gjethit të senës çaj 500 gram, 215 në mëngjes, 215, 250 në mëngjes esëll dhe 250 në darkët, 40 minuta e mbrapa masi të kesh ngrënë darkën. 40 minuta e mbrapa masi të kesh ngrënë darkën. Sa u bën? 13.